Prandaj jeni i mikpritur dhe i mirpritur në qeveri për të filluar qysh të javë me diskutimin para prak për metodologjin e kësaj reforme. Ashtu si që janë të mikpritur dhe të mirpritur, edhe përfaqësuesit e PD-s, të PD-jus, të PR-s, të PD-k-s, për të ulur qysh tani në tryezën e kësaj reforme që do startoj në ndretimin e ministrit të çështjeve vendore. Vetëm pak orë pas kësaj ftese publike, nuk ka munguar edhe përgjigja pozitive e kreut të LZK-s dhe njëkohësisht deputetit në listat e Partisë Demokratike. Dashamir Shehi është i gatshëm të jap kontributin e tij në qeverin Rama, duke u kujdesur të garantojë se kjo nuk duhet të merret si tradhti ndaj koalicionit dhe as si gatishmëri e tij për të bërë pjesë e kabinetit. Për disa tema mund bashkëpunohet dhe unë gjykoj që bashkëpunohet. Për kushtetutën, për ndarjen territoriale, për ligjin zgjedhor, për pronat. Unë o them që janë tema që galojnë për theja saj që është një kras, një kras tjetër. Të njerëzit se ngatërrojnë kontributin, mendojnë që do me thënë shko puno për qeverinë, për këtë qeverisë nuk pas. Unë jam njëri i djathës. I njohur për profilin e ti interesant në politikën shqiptare, Shehi ka komentuar edhe vendimet e qeverisë Rama për zëvendësimin e fotos së kreut të shtetit. Kreu i LZK-s është totalisht dakord me zëvendësimin që qeveria i ka bërë. U shoh një dramë madhe këtu se mira, si që jemi ne shqiptarët pak si shërgji, më mirë të bëjmë një figurë historike në Skënder Bene, Ismail Kemal, dhe mbyllim këtë punë me aktualitetin. Një ditë më parë gjatë debatit për programin qeverisës, kryeministri Rama ftoi drejtues dhe deputetë së djathtës të japin kontributin e tyre për reformën e territorit dhe kthimin e pronës.